për dëshirën tonë, po për ndërhyrjet dhe përpjeket për të lënë Shqiprinë pa opozit, faktikisht, kaluam një periudhë shumë të vështirë në por përsëri me gjithë vështërsitë e mëdha, me gjithë forcën e madhe të korrupsionit transnacional, korrupsioni cili u përdor për shkatrimin e opozisë shqiptare, kjo nuk ndodhi. Dhe opozita erdhi duke u fuqizuar gjithnjë e më shumë. Opozita erdhi duke u bërë zëdhënëse e vërtet e interesave të shqiptarve. Duke u bërë zëdhënëse e vërtet e vlerave të cilat duhet të ketë një shoqëri e lirë. Vlerave që ne besojmë, vlerave që ne kemi në program, vlerave me të cilat ne e morëm Shqiprinë nga honet e mjerimit, raskapitjes dhe rënimit të plot, e nxorëm në një vend të respektuar antar i NATO-s dhe institucioneve tjera europiane. Ne nuk lëvizemi, nuk lëvizim nga parimet tona, nga programi ynë, nuk lëvizim nga orientimi ynë euroatlantik, nuk katrojmë dhe nuk konfondojmë akte të shkputura nga vlerat universale të partnerve tanë euroatlantik të qytetërimit perëndimor. Lidhja jonë me këto vlera është genuine në kuptimin që e gjithë doktrina moderne e identitetit ton kombëtar është e ndërtuar mbi këto vlera dhe ajo garanton orientimin apo vokacionin perëndimor Partisë Demokratike dhe të Kombit Shqiptar. Natyrisht, reagimi i Edi Rams dëshmon të merrin që ai ka nga opozitë e vërtet. Edi Rama është në llojin e tij një hajdut dhe diktator. Në tërësi është vështirë të ndash diktatorin nga hajduti dhe hajdutin nga diktatorin, sepse diktatorit i duken të gjitha pronë e tij dhe ndjehet i lirë të vjedh, të shpërdoroj, të abuzoj mbi pasuritë e shqiptarve. Por problemi më themelor është sepse ai ka arrit të konfiskoj votën e lirë shqiptarve. Dhe pikrisht me këtë mekanizëm ka vra masivisht shpresën të qytetarë shqiptarë. Ka shkaktuar largimin e tyre më të madh histori nga vendi. Këto të gjitha për ne janë motive beteje. Ndaj dhe ne shpallëm. Mirë keni ndjekur një pjesë të fjalës së zotit Berisha nga mbledhja e kryesisë së rithemelimit, shkuputemi bashkë, vjen edicioni qendror i lajmeve pas pak.